Fillimi i derbit kaloi me shumë ndërprerje. Prandaj pas 19 minutave loj, Gjilani tentoj të rrezikoj më seriozisht i pari. Në mënyrë të njëjtë u mundua që në derbit i përgjigjet edhe Drita, por pa ndonjë sukses. Megjithatë, mundësia më e mirë i erdhi Betim Haxhimusës së Gjilanit, i cili nuk arriti ta mposhtë portierin e Dritës. Pastaj erdhi në shprehje Drita, por as Arbnor Ramadani nuk arriti ta mposhtë portierin kundërshtar. Sukses nuk pati as Liridën Leci nga goditja e dënimit. Me të kthyer nga pushimi skuadra e Arbnor Morinës ka mundur të kalojë nëpërsi përmes Isa Emin Hazirit. Sidoqë të jetë, golin për Gjilanin arriti ta shënoi Betim Haxhimusa, i cili e gëzoi të gjithë bankinën. Megjithatë, kjo zgjati 10 minuta, pasi Gjevdet Shabani me këtë goditje perfekte barazoi shifrat. Më pas Drita sulmoi më shumë. Dy herë me kokë provoi Kastriot Rexha. Ndërsa nga humbja, Gjilanin e shpëtoi shtylla pas goditjes së Astrit Fazliut. Barazimi 1-1 nuk i pëlqeu trajnerit të Dritës. Sigurisht jo, në bazë asaj që ka pam, sidomos pjesën e dytë. Muj me dhoni pjesë e parë e baraz peshume, pjesa e dytë dominu mirë, po atëherë kur e kishmi dominimin, do me dhoni, kur e kishmi lojën dorë, na Gjilanin na denojnë nga një kundërsun. Ndërsa në anën tjetër, trajneri Arbnor Morina tregon arsyet se pse është i kënaqur edhe me barazim. Jo mi kënaqur me lojës edhe pa 5 lojtore koncipum lojën edhe lojtë të mirë, kryum rastet mira. Edhe mendoj që u realizu barazimi për gjujtjes lirë, që ka qenë një gol mjeshtror, mirë po edhe ato që ka kemi bo në fush ka qenë mjeshtrore. Ndryshe pas përfundimit të derbit të Gjilani, dy ekipet u përshëndeten me tifozerit e tyre.